Presidenti i Republikës Bujan Ishani ka dhënë reagimin e tij në lidhje me lapsusin që ishte bërë në adresën e internetit, ku ishin ngatruar krishtlindjet me Pashkët. I pyetur nga News 24 mbi njoftimin e zyrtar të presidencës, ku citohej ringjallja dhe jo lindja e Krishtit, kreu i shtetit tha se në këtë rast bëhet fjalë vetëm për një lapsus dhe se nuk ishte asgjë tendencioze. Nuk ka pasur, ka qenë në momentet e shkrimit një lapsus, duke patur parasysh në respekt të terminologjisë së besimtarve të krishterë, u përdor fjala ngjallje. Ka qenë një lapsus, është vënë përpara fjalës ngjallje, ringjallje, por në kontekst çdo fjali dhe tërurimi është jo vetëm i sinqert, por edhe mjaft i qartë, edhe një gëzuar. Besimtarët e krishterë kremtojnë çdo vit lindjen dhe ringjalljen e Krishtit, të njohura si festa e krishtlindjeve dhe Pashkëve. Ndërsa presidenti i Republikës Bujan Ishani, duke se i ka ngatruar këto dy festa, pasi në njoftimin zyrtar në faqen e internetit, në vigjilje të krishtlindjeve, ai ka uruar besimtarët për ringjalljen e Krishtit.